Pamundësia për të gjetur një vend për hedhjen e mbetjeve urbane ka bërë që Këshilli Bashkia Kidursit në mbledhjen e radhës të shpallë gjendjen e emergjencës mjedisore. Mungesa e një vendi për grumbullimin e mbetjeve ka bërë që prej disa ditësh rrugët e qytetit bregdetar të mbushen nga mbeturinat urbane, çka ka ndikuar edhe në shpalljen e emergjencës mjedisore. Po ditën e sotme, Këshilli Bashkiak i Bashkisë së Durrësit ka vendosur të shpallë emergjencë mjedisore lidhur me menaxhimin e integruar të mbetjeve dhe vend depozitimit të Porto Romanos që aktualisht është jashtë funksionit dhe që e lë Bashkinë e Durrësit pa një vend depozitim të mbetjeve që gjenerohen në sipërfaqen e saj. Duke qenë se problematika tejkalon mundësitë financiare të Bashkisë së Durrësit, është kërkuar ndihma e qeverisë. Mësohet se për momentin është arritur marrëveshja që mbeturinat urbane të Durrësit të depozitojnë në vend grumbullimin e sharrës në kryeqytet.